Përshëndetje nga studia e lajmeve të dashur teleshikues të televizionit re, si zakonisht do t'i japim edicionin informativ të lajmeve. Lajmet do t'i fillojmë më të rejat që ka ndodhur në vendin tonë. Është e mundur që Maqedonia e Veriut të bëhet antare e Bashkimit Evropian deri në vitin 2030, tha presidenti i shtetit Stevo Pendarovski, duke kërkuar një konsensus të vërtet kombëtar për këtë çështje. Në të njëjtën kohë, ai hapi pyetjen nëse Bashkimi Evropian do të jetë kaq i fokusuar në Ballkanin Perëndimor pas përfundimit të luftës në Ukrainë. Ai është i mundur antarësimi deri në vitin 2030? Po, është e mundur. Ne kemi potencial të brendshëm, kemi njerëz të zgjuar. Kemi përvoj, kemi një sistem negocues të krijuar prej kohësh dhe jemi kandidat më i përgatitur në historinë e Bashkimit Evropian. Megjithatë, nuk jam i sigurt në këtë kontekst për dy gjëra të tjera. Së pari nuk e di nëse do të arrijmë një konsensus kombëtar. Për momentin nuk e kemi lidhur me këtë çështje. Plasim për një konsensus të vërtetë retorik. A do të arrijmë dhe a do të ruajmë atë, sepse ai duhet të ruhet për vite me vite, ndërsa negociatat janë duke vazhduar. Së dyti, nuk e di nëse Bashkimi Evropian do të mbajë fokusin e saj në rajon dhe pas përfundimit të luftës së Ukrainës, theksoi Pendarovski. Në një prononcim për media, duke ju përgjigjur pyetjes së gazetarëve, pas fjalimit kreu i shtetit lidhur me kontestin kombëtar për antarësimin në Bashkimin Evropian, theksoi se të gjithë politikanët thonë se janë për Bashkimin Evropian, por kur parashtrohet pyetja nëse në këto kushte edhe me këto kuadër negociator, gjysma e tyre nuk marrin pjesë. Unë thash që nuk ekziston, pra ne kemi dëgjuar mjaft për një konsensus retorik kombëtar shtetëror. Kur i pyes të gjithë politikantët nëse jeni për Bashkimin Evropian, po, kur thua në këto kushte, në këto kuadër negociator, gjysma iku, pra për fat të keq aktualisht nuk kemi një konsensus kombëtar për të vazhduar drejt Bashkimit Evropian, theksoi Pendarovski. Kryetari i qeverisë Dimitar Kovacevski ka deklaruar se politikat ekonomike dhe energjetike të qeverisë japin rezultate. Të gjithë masat që janë ndërmarrë janë efektive dhe ka një stabilitet të sigurisë energjetike elektrike, tha Kovacevski gjatë vizitës së termocentralit në Manastir. Në preskonferencë ai potencoi se sot janë në funksion të gjithë kapacitetet të termocentralit në Manastir, Oslomaj dhe Negotin. Ai shtoi se kjo do të thotë se qeveria ka një politikë stabile. Kryesuesi i OSB-s dhe ministri i punëve të jashtme Bojar Osmani në Vjenë para Këshillit të Përkeshëm të OSB-s e prezantoi programin e kryesuesës së Maqedonisë së Veriut me organizatën më të madhe rajonale të sigurisë në botë, transmeton Portal. Në sloganin fjala është për një zëri, kryeministri i Maqedonisë së Veriut me OSB-n në vitin 2023, një zëri që do të thotë forca do të na udhëheqë në vitin e ardhshëm, tha i pranishmi Osmani. Është detyra jonë të reagojmë sot për njerëzit, ata kërkojnë në mbështetjen tonë, është themelimi i organizatës sonë. Në fakt, OSB-ja është krijuar për këtu arsye specifike dhe vizioni kryesisë sonë që ndronë në esencën e misionit të OSB-s, thekson Osmani. OSB-ja ka dëshmuar rezultate nga aktivitetet e saj në rajonet të ndryshme. Këtu e kam fjalën për përvojën e vendit tonë, si vend nikoqiri një misioni të terenit të OSB-s. Venduin mund të dëshmoj për përfitimin e pranimit në teren të OSB-s. Jam i sigur se vendet të tjera po ashtu nikoqire të misioneve në teren të OSB-s e ndajnë të njëjtin mendim. Prandaj, nuk duhet jetë e vështirë të kuptohet se prioriteti i kryesues tonë me organizatën tonë është fokusuar tek njerëzit, thekson Osmani. Prioriteti presidentit të Maqedonisë së Veriut do të jetë siguria e njerëzve në një epokë të pasigurtë dhe paqëndrueshmëria rajonale dhe globale, me theks të veçantë në situatën në Ukrainë, tha Osmani. Ministria e Arsimit jeton në Shaqiri tha se po shqyrton të gjithë mundësin për kompensimin e orëve të humbura mësimore që kanë të bëjnë me zjatin e pushimit dimëror dhe alarmet e re me për bomba. Mandje, për këtë së fundi, Shaqiri tha se nuk përjashtuaj që të kaluajt në mësim online, po kërkojnë nga institucione përkatëse zbulim sa më të shpejtë autorëve të alarmeve për bomba. Si tha Shaqiri, qëllimi kërcënimit është humbja e orëve mësimore, po saqërisht për nxënësit e vitit të katërt.
por shqyrtohet mundësia për këto 2 respektivisht 3 ditë për të punuar në muaj qershor ose të përmbyllim në vitin mësimor. Qëllimi i alarmeve për bomba është të humbet mësimi në shkollat e mesme, më shumë në shkollat e mesme posaçërisht në vitet e katërta ku janë maturantët. Ata që kanë këtë qëllim të keq mos përsërisin të njëjtë mirë, por kjo nuk do të nënkupton si do të zgjidhet e problemi. Këto ishin aktualitete që kishin të bëjnë me eventin ton, e lajmi do t'i vijojnë me më të reja që ka ndodhur në rajonin ton. Pas në shkrimit të kontratave mes qeverisë në përmjet Ministrit për Diaspor Gjimail Qupi dhe Komunat, në shkumbaj të rajnim një ditor për orientimin të aktiviteteve të punës dhe për forcimin e kapaciteteve të institucioneve në interes të diasporës në këta aktivitet me të cilën u dhëhishte Ministri Gjimail Qupi, cili është i angazhuar për diaspor, mori pjesë edhe përfaqësuesi të pushtetit vendor nga Komunat Tibër, Qendër Shup dhe Mavrovo Rostush. Në takimin i cili ishte organizuar në bashkëpunim me organizatën ndërkombëtare për migrime në Shkup, në detajet të pranishmit nga 23 komuna, ku kishin në shkruajtur kontrata për hapjen e qendrave për diaspor, morën informata të detajra se si do të vazhdojnë aktivitetet për hapjen e qendrave për diaspor, me çka Ministri Gjimail Qupi tregoi kënaqësinë në këto trajnime dhe kishte nga përfaqësuesit që kishte nga të gjithë komunat që në shkruajtën kontrata. Ministri i angazhuar për diaspor Gjimail Qupi këto ditë për TV3 deklaroi si ki projekt ka një domethënie të madhe për përkrahjen e diasporës nga Republika e Maqedonisë së Veriut. Ne disponojmë me të gjitha informacionet, shërbimet, programet që janë për diasporën, ndërsa pushteti lokal ka në dispozicion zyrat, cilat janë të prekshme, që ata shkojnë i vizitojnë në përditshmëri, kështu që ideja ishte që bashkërisht me komunën ta hapim një zyrë, që të mos jetë zyra asë qendrës dhe asë e pushtetit lokal, por tjetë i tyre. Dhe kështu që me këtë rast, ato për herë të parë ta ndjenë se ka një zyrë në të cilën do mund të shkojnë, të prekin për së afërmi, të drejta që u takojnë atyre, të informohen, të orientohen për shërbimet e tyre, më falni, dhe mbi të gjitha të bëjë edhe një ndryshim jashta idesë që ka qenë paraprakisht, dhe kjo është që të bëjmë edhe shërbime elektronike, që në kupton në bashkëpunim me Ministrin e Administratës, të punësuarit në këtë ministri do bashkëpunojnë me të punësuarin e komunës, sepse në këtë rast kabineti jone nuk ka punësuar njëri, por është një i përcaktuar nga komune që të jetë enka se angazhuar për të kjo, ndërsa ne kemi nxitur që të bëjnë edhe punësime të Ministri e Administratës, dhe me këtë rast të dy kapacitetet, të dy kuadrët, si qendror dhe si lokal, të bashkëveprojnë dhe të japin shërbime cilësore për klientët, për diasporë. Që në kupton, sa po vjen një klient dhe dëshiron shërbime të themi te zyra e shërbimeve AM-ë, dhe ne dim se një pikë për shërbime, që është një faqe elektronike e kësaj ministrie, ka mundësi që të bën të cakton një termin për hyrje dhe për shërbim brenda kësa njësie. Kjo në kupton që ai klient, ai qytetar, nuk ka nevojë të pretë rrenda atje, dhe ne dim se verës është fluksi i madhë, por njëriu që i shërben ati në zyrën për diasporë do bashkëvepron me të punësuarin e administratës dhe në kohë reale t'ja bëjnë terminin, sepse qytetarët tonë që vijnë nga diaspora nuk e kanë problemin të presin, kur e din se kur e kanë kohën që duhet të bëhet shërbimi. Për ta është e papranueshme që ta ketë rendin e ti, dhe sa po t'i afrohet rendi, t'i kalon një me të njohshme. Ky është momenti kur ata nevrikosen. Ky është momenti kur ata pastaj shprehin humbin kohën. Ata duhet ta dinë, kanë ardhur nga Italia, nga Zvicra, dhe unë e di se nesër në ora kaq e kam rendin për të bërë një shërbim. Edhe atje presin rendin, është e pa diskuturme, ku ka administrat, ka burokraci, ka rend, ka regull e kështu më ratë. Por ajo që duhet të abëm ne të qartë atyre është që e para të informohen, e dyta, nëse kam një lëndë eventuale, shpesh herpyësi të diasporës, a më takon, të themi, shërbimi shëndetësor, a më takon pension i dyfisht,
Dhe ne e kemi obligim që ta marim ligjin, të shohim të themi marrëveshjet bilaterale me shteti që ai vjen dhe shteti ton, ai takon, asi takon, të japim përgjigje reale në kohë, që ai mos pret, që ai ta ketë të qartë të drejtën e tij që e ka të garantuar në ligjin e shtetit. Ministër, ju realizuat lidhet kontrata me Dibrën, Qendër Zhukën dhe Mavrov Rësushit dhe me të vërtet për krake ishte e fuqishme, korrekt. A kishit bariera politike me komunat tjera? Bariera llogaritet në qoftë se ai nuk e përqafon propozimin. Tani unë nuk dua të them, nuk dua të presupozoj pse ka bërë këtë për këtë arsye apo për atë arsye. Dhe që përmendet 23 komune po, kanë për krake. Absolut. Unë mendoj se është një numër i mirë në raport me idenë e cila nuk ishte fuqin të propagandohet aq shumë. Por që tani kemi në dispozicion të themi 5 apo 6 muaj që ne të nisim procesin e implementimit. Ne në 12 janar kemi punëtorinë e parë në cilën këta të punësuarit e komunës dhe të punësuarit e Ministrisë Administratës do bashkëveprojnë në koordinim edhe me organizatën ndërkombëtare për migracion që do ketë trenues nga Evropa dhe trenuesit tonë dhe do nisim procesin e implementimit. Ne planifikojmë që në sezonin e verës të jemi të përgatitur, të tregojmë sukses dhe pastaj pas periudhës së verës edhe një herë ta nxjerrë si informacion e qeveri që ta zgjerojmë në të gjitha komunat tjera. Kjo varet prej nesh. Këto ditë ekipi televizionit 3 qëndroi në Turqi me çka kishte takim me mërgimtarët nga Qendër Zhupa. Në takimin që ekipi jon kishte në klubin e mërgimtarëve nga Broshtica e Qendër Zhup, me sirrëve mërgimtarët folën edhe për dëshirën e tyre për marrjen e pasaportave maqedonase. Ata me sirrëve e përkrahën iniciativën e institucioneve në Maqedoni për të filluar shpejt aktivitetet për dhënien e pasaportave të ish-banorëve tan të Maqedonisë. Në bisedën që ekipi jon kishte me disa mërgimtar, ata theksuan se shumë do të jenë të kënaqur nëse marrin pasaporta nga shteti. Ata theksuan se shumë do të jenë të kënaqur dhe edhe pse ato kanë lindur në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ne duam që të kemi edhe pasaportën e Maqedonisë së Veriut përveç sa saj të Turqisë. Kemi lindur në Maqedoni, në fshatin Broshtic dhe nëse kemi pasaporta, do të vim më shpesh. Po ashtu marrja e pasaportave do të ndikojë që të rritet edhe interesimi për investime nga ne mërgimtarëve në vendlindje. Gjatë vitit 2022, nëna nga Dibrasi dhe nga Qendër Zhupa, më së shumti bebe të posalindura kanë lindur në spitalin e Strugës, ndërsa në spitalin e Dibrës lindjet ishin më të pakta. Sipas institucioneve kompetente, nga gjithsesi 120 lindje të nënave nga komunat Dibër dhe Qendër Zhup, 68 ishin lindje që janë realizuar në spitalin e Strugës, 18 në spitalin e Dibrës, ndërsa të tjerët lindje janë realizuar në Tetov dhe në Shkup. Si pas po të njëti burim, ki numër është i njëjtë me vitin e kaluar. Nëse ki numër bëhet të krahasim me numrin e lindjeve në spitalin e Dibrës para 3 dekadave, kur ishin regjistruar rreth 700 lindje, dukshëm më se migrimi masiv i të rinjve sjell shumë probleme edhe me numrin e të posalindurve. Qendra Porosia nga Dibra, që është pjesë e shoqatës së madhe të mbrojtjes të fëmijëve me intelekt të veçantë, Poraka, vitin e kaluar ka realizuar shumë aktivitete. Në qendër të vëmendjes sërish ishte kërkesa e kësaj shoqate qytetare për hapjen edhe në Tibër të një qendre për autizëm. Kryetari i shoqatës Porosia në Tibër Bekimame informoi se me qëllim që të hapej qendër për autizëm, ka patur kontakte me përfaqësues të komunës së Dibrës si dhe me institucionet në nivel qendror, të cilët janë aktiv në Tibër. Ame për televizionin 3 deklaroi se interesimi për hapjen e kësaj qendre nga ana e Porosisë është për faktin se në Tibër dhe rajon ka fëmijë që kanë probleme me autizmin. Hapja e një institucioni të këtill ka një domethënie të madhe për kategorinë e këtyre fëmijëve. Andaj, thot Ame, është e patjetërsueshme që të jepet përkrahje nga të gjithë institucionet që veprojnë në Tibër si dhe komuna Tibër për hapjen e një qendre për autizëm.
Komuna Mavrovo-Rostusht në shkruajti memorandum për bashkëpunim me Shoqatën për Zhvillim të Rekës. Memorandumi në shkruajt mes kryetarit Medat Kurtoski dhe kryetarit të Shoqatës në fjallë Ramazan Rahmanoski. Në memorandumin të dy palët janë të obliguar që të bashkëpunojnë dhe të kenë bashkëpunim të ndërsjellë edhe për projektet në interes të zhvillimit të kulturës në sfera të tjera të rajonit të Rekës. Memorandumi jep detaje rreth këtij bashkëpunimi. Deri tani shoqatat realizuan disa projekte me domethënie në sferën e arsimit, kulturës, në më shumë sfera si kulturore, arsimore, por edhe sfera të tjera në interes të këtij rajoni. Shikues të respektuar, kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falimderoj për vëmendje, ju uroj shiqim të këndshëm me programet tona televizive. Bashk, mirëpafshim.